Përshëndetje të gjithëve. Sot në mbledhjen e qeverisë morëm dy vendime shumë të rëndësishme sa i përket mbulimit shëndetësor universal dhe sa i përket gjithëpërfshirjes dhe mbështetjes akoma më të madhe të kategorive në nevojë. Vendimi i parë i Këshillit Ministrave ka të bëjë pikërisht me miratimin e listës së barnave të rimbursueshme nga fondi i kujdesit shëndetësor për të gjithë ata pacientë të cilët vuajnë nga patologji të ndryshme. Është një vendim i rëndësishëm i cili vjen gjithnjë më shumë në ndihmë të gjithë pacientëve të cilët trajtohen me barna dhe medikamente nga mjekët e familjes sa i përket diagnozave të tyre. Në listën aktuale të barnave të rimbursueshme kemi 1191 medikamente, ndërkohë që me vendimin e sotëm të Këshillit Ministrave, kësaj liste i shtohen dhe 50 medikamente të reja, nga të cilat 38 princip aktiv, medikament i ri, dhe 18 form doza të reja. Të gjitha këto barna të reja të shtuara në listën e barnave të rimbursueshme, të cilat e çojnë këtë listë në total në 1345 medikamente të cilat do të rimbursohen nga buxheti i shtetit, janë barna të cilat mbështesin akoma më shumë të gjithë diagnozat dhe patologjitë e smundjeve onkologjike, të smundjeve pneumologjike, të smundjeve diabetike, kardiovaskulare dhe të njësër patologjisht të tjera të rëndësishme të cilat më